Prej një viti, familja e Tahir Muratit në fshatin Fushë Milot në Kurbin, jeton e pashpresë në çadër. Në çadër po bëhet gati viti, që është fillim mas tërmetit i 26 nëntorit. Qa bje përjashtë, a bje mrena? Me ofrimin e dimrit, jetesa aty bëhet edhe më e vështirë. Në çadra është thjesht për një kamping, një javorë ose dy javorë. Nuk është për t'jetu për vite në çadër. Dhe sidomos në kushtet natyrore, t'kalesh një dimër, t'kalesh një verë, tepër të nxehtë, të përballesh këtë situatë të shirave të rrëmbyeshëm dhe fortunave që ndorat është, po prapë në çadër, është tepër e vështirë. Vetëm nëse jena tu jetumta, e dim se në qarë kushtesh jetem. Kryefamiljari Tahir Murati thotë se shteti nuk ka marrë asnjë mas, edhe pse ka kaluar një vit nga tërmeti shkatërrues. Presim vendimin e qeverisë. Nuk është kompetencë jona, presim vendimin e ministrisë rindërtimit. Ministria po heshtë, bashkia është e pafuqishme. Edhe pse shtëpia është e dëmtuar dhe e rrezikshme për të jetuar, gjyshja e shtëpisë, 79 vjeç, jeton aty. Unë kam nëmë që domë, nuk kam nëmë qate, ta si në. Fulla ka të rëndë domë. Kjo familje e përbër nga 6 antarë, apelon për ndërtimin e banesës së dëmtuar nga tërmeti, pasi dimri po afron dhe jetesën në çadër verore e kanë pothuajse të pamundur. Jetesa për to në çadër është e vështirë edhe për të mësuar fëmia e tyre që është në klasë të 4.